Lëkundet Greqia, por një tërmet dhe më i fuqishëm në Filipine, lë pasoja të rënda në njerëz. Një tërmet i fuqishëm ka goditur ishujt e Filipineve sot, përveç dëmeve të shumta materiale, raportohet deri tani për 6 të vdekur dhe mbi 100 të plagosur. Tërmeti ishte me magnitud 6.6 shkala Richter, rreth 90% e shtëpive në tre fshatra afër epiqendrës janë shembur nga lëkundjet e forta. Tërmeti la pasoja dhe në Indonezi dhe Malezi. Por pa kohë pas tij një tjetër tërmet ka lëkundur sërish Ballkanin dhe konkretisht në Greqi. Pas panikut që solli për ditë dhe javë të tëra në Shqipëri, frika e tërmetit është vendosur sërish në vendin fqinj. Greqia është lëkundur këtë të martë nga një tërmet i një madhësie 4.2 metër i shkallës Richter. Mediat greke thanë se tërmeti një madhësie serioze goditi rajonin e Kretës në orën 13:01 minuta. Epiqendra e tërmetit ashtu si tërmeti më i fuqishëm që ra pak kohë më parë në Shqipëri dhe më tej në Turqi, edhe këtë herë ishte në det 38 km në veri të Iraklio. Thellësia e tërmetit ishte pak më shumë se 60 km, çka besohet se i ka ulur magnitudën. Nga lëkundjet e sotme nuk raportohet për pasoja në njerëz apo dëme materiale, por megjithatë, përsëritja e lëkundjeve në rajonin e Ballkanit e bën shqetësues fenomenin në fjalë.